Ekspedita italo-shqiptare ka nisur gërmimet arkeologike në tantrën e Adrianopolit i cili ndodhet përballë fshatit Sofratike të komunës së Dropullit të Poshtëm të Gjirokastrës. Ky është viti i 11 i gërmimeve në këtë sit arkeologjik i cili administrohet nga zyra e parkut arkeologjik të Antigones. Ekspedita është përqendruar në tre pika kryesore, mbi shkallarët e tantrit, para skenës së tantrit dhe ndjekjen e forumit romak. Sipas arkeologut Dimitër Çondi, synimi është që në forumin romak të kryet thellimi i gërmimit në një periudhë më të hershme, duke prekur shekullin e parë përpara Krishtit, që është edhe periudha e fillimit të Romës dhe përfundimi i periudhës helenistike. Kemi disa synime të reja në qytetin e Adrianopolit, si një sondazh në shkallar ose kaven e teatrit për element të rinj të fituar për shkallaren, një sondazh shumë të rëndësishëm do realizojmë para skenës së teatrit për të evidentuar çfarë objekte kemi mbas teatrit dhe rivazhdimin e gërmimeve në qendër të qytetit në forumin romak të këtij qytetit për të evidentuar shtresa kulturore të shekujve të parë para Krishtit. Është viti i parë që ka një marrëveshje midis këtij projekti dhe parkut arkeologjik të Antigones dhe Adrianopolit, pasi që nga 1 janari i vitit 2013 ky sit arkeologjik ka kaluar në administrim të parkut arkeologjik të Antigones. Është pikërisht kjo punë disa vjeçare që e solli këtë sit arkeologjik në një formë të tillë që të përfshihet në dhe të administrohet si një park arkeologjik. Tantri është zbuluar në vitet 80. Ai ka një kapacitet prej 4000 vendesh, të cilat kanë qenë të organizuara në 27 shkallë. I takon periudhës së mesit të shekullit të dytë para erës sonë, si dhe është ndërtuar gjatë sundimit të perandorit Adrian.